11 shtete së tjerë të huaj nga Egjipti, Turqia, Italia dhe Kosova morën në shtetësinë shqiptare. Në ceremoninë e betimit të kthyer tashmë në traditë, zhvilluar në Bashkinë e Tiranës, kryebashkiaku Arjon Veliaj tha se për këtë është kënaqësi që shtetas të rinj i shtohen Shqipërisë, por sidomos Tiranës. Dhe jam shumë i lumtur që keni mbritur këtë stacionin e fundit për procesin administrativ të marrjes së shtetësisë, ama stacioni i parë për të fillimin e një qytetarie dhe shtetësie aktive në qytetin tonë edhe në shtetin tonë. Kryetari i bashkisë lexoi formulën e betimit për 11 shtetasit që kanë fituar shtetësinë shqiptare, të cilët më pas në shkruan dhe aktin zyrtar.